Se komunitetet pakic do ta kenë të vështirë sigurimin e librave nuk e mohojnë as vet ata. Ky vit i ri shkollorit gjeti nxënësit e prindrit me hallin se si ti sigurojnë librat, pagesën për të cilën do ta kompenzoj Ministria Arsimet. Por një vendim nga këta të fundit nuk po pritet mirë nga komunitetet pakic në Ferizaj. Përveç kushteve ekonomike, terash është edhe mënyra aplikimit online. Nën kryetari komunës në radhën e komuniteteve Danush Ademi, ka thënë se qeveria i ka rikthyer mbrapa në kohë. Pagesën që do ta kompenzoj ministria, këta prind që nuk janë në gjendje të mirë financiare, nuk do ta shfrytëzojnë të tërën për libra. Komuniteti ju nuk ka qasje në përmjet internetit, nuk ka qasje në përmjet Facebooka, e mjekteve elektronike, jo gjithë, po një numër bukur i mbi 50%, dhe ata nuk janë t'informune me këto informata. Edhe ata të cilët ju n'informu, ne e kemi po që nuk po aplikojnë, një numër i vogër ka n'apliku, të cilët na ju kemi ndimu. Zyra lokale e komuniteteve, partit politike, partit demokratika shkallivit Kosovës, i ka hop dek në tana, dhe ju ka ndimu. Aty ku kena mujt mi zonë vetëm hapat. Aty ku i kemi zonë hapat. Po, ka shumë zonëza që s'kan apliku. Arsia pse nuk aplikujnë edhe ata që e din dhe nështëra. Numër ne, mi thonë diku i kemi apliku, kemi shku në bankë, mi marë, ka të edhe të rëpërthmi, a e fata frigurë me bo atë gjesë për shkak se kanë frikë, mos pjo nërët, asistinë sociale. E dyta, nëse ju lëshurën përët, kanë frikë, ja merë përmbaru si sepse kredit nuk i kanë shynë. Personat të sëret kanë kredit nuk kanë mundësi të lëshynë me një asistinë sociale dhe atit kanë fritë që të përmbaru si privat mos mjaftë të rikë njëtër. Dhe të rejta më me thonë që nuk dina ta me apliku. Oshtë një problem të sëret shumë në ka kryu problem. Ne kemi posë problem maherët kryu në ndesit shkullore, duke i bingë prindja, kemi edhe në tekset, i kanë shku një shkullot, për shumë në shverizaj, kemi ofë një mezanë. Jam i bindur që mrena 2-3 jave do të reduktohet numri i nxënësave të klasës sport, 2-3, sepse nuk kanë libra shkollë. Ne i kemi përsjellë shumë e vërtetë që 70 deri në 80 apo 100 do të me kompletu një nxënës për me shku në shkollë. Unë e përthëm tash, qeveria neve në ka këthi mrapa. Komuniteti unë, maherët, për shumë prindë të donë, i kanë posë 3.000, 4.000 kome që në shkollë dhe kanë zhjedhë një unim. Ka thonë që të opetojnë shkollë e tre penali. Pse? Se s'ka posë tekste shkollore, ju që s'ka dishtë të gjithë mi edukuajnë. Dhe ta shë njëjtë ashtë. Nëse i merë për dy prind, për dy zonë ca, prindi i merë paret 160 euro, dhe që kanë do të? Prindi i shka një 30 euro, ja blinë do tekste shkollore, 100 euro, ja blinë minë, ja blinë drumë, se zëndim ure. Edhe kjo ndodhë? Edhe kjo ndodhë, sepse kemi të bojnë me një shtresë tullë, me një shtresë të varëfër. Ashtë pyti ushimi, edhe fëmije ka të bo bleti, qëto së në bajti qyshë. Në më thonë, neve ne ka vështërsu, shumë ne ka vështërsu punën të asë këtë sezonë këtë. Për aplikimin online në e-Kosova, dikush shpondimon vullnetaresht. Unë e kom vendus me indimu pjesarëve të komuniteteve Roma, Shkali, Egyptian, përshkak që e dim që për ta është shumë problem aplikimi online edhe qasja e tyre në aplikimin online. Vështërsi ka të shumëta, duhet marrë parasysh verifikimin e identifikimit, do më thonë të letër njoftimit, kjo po marrë kohë deri në 2 ditë, ka ndodhë rrasë që kemi pas deri në 4 ditë, 5 ditë që nga ka marrë kohë, është pak problem se të pak të në 40 familje në ditë i këmë, që se cila familje i ka spaku 2 ose 3 fëmijë në shkollë, ka aplikimet të shumëta, që jem të i bo gjithë ditë, edhe është numri i madh i aplikimeve që po e bojmë tash. Është pak e vështirë, përshkak se online kur po është, po i harrojnë ato pasfordat edhe po do të shumë pun tani për mi rikthy pasfordin. Po që kjo është kryesisht problemi më i madh. Radhët e gjata para librarive tash më janë çdo ditë në për qytet, gjendja e njëjtë shihet të jetë edhe në për qytetet tjera të Kosovës. Shitja e librave në një nga librarit e këtushme tregon se kanë krijuar sistem të shërbimit për të lehtësuar pritjen e prindërve, teksa tregon se ka kërkesa të shumta për furnizim me libra. Është pak e vështirë se është kërkesa shumë për një herë, tash po mundohemi me mojt një farë distance, me antë numrave që mos me pos një farë komplikime,
është një farë kombinimi librave, se janë dy shpi botuse, Duga Gjenda Albas, që po na marku pak ma shumë, edhe është kërkesa krejt për një herë që e bojnë. Prindrit mbrapa kamerave treguan se po e kanë të vështirë të tërë procesin e blerjes e librave si dhe aplikimin online.